Moshën 72 vjeçare gjindem. Kam shërbyer 40 vjet plot në arsim. Më tepër në fshatin tim kam qenë arsimtar mësues. Arsimi në vendin tonë ka filluar në gjallëtoqishtën kohën e perandorisë turke. Në një ndërtesh të thjesht aty pranë xhamish, e quajtur me dreshe. Edhe në ako kuptohet, am shonë gjuhën turke. Janë shonë, kurane am shonë, atyrisht, nuk ka pas një lanë shkencore që am shonë atë kohë. Në kohën e mbretërisë Jugoslave, që ty ka 28 vit duke që hap shkolla për herë të parë në gjuhën sërbishte. Si mësues të parë që i kam dëgjuar, kanë qenë Milorad Petrovic, që është ai pari që ka jetuar në fillim. Pastaj, mas Miloradit, erë Gjorgje Sharanovic, ke ai ku mësues 5 vjet, duke filluar pike klase, një klasë parashkollore, kuptohet nga shkaku i gjuhës në të kohë, se gjuha sërbishte, duhesh të paka shumë të zotnohet, pastaj vitin e dytë fillon dhe klasë e parë, si i mirë ndonë, me libra, me betare, me shëndërshme. Thash se kreva 4 klasë, shkollës fillore, në gjuhën sërbe, 36-37 viti shkollor ka qenë. Në atë kohë kuptohet mësoshte gjuha shërbe, ishte e ndalu me gjuha antare, nuk përdoreshte as fjallë, as shkrimi. Mas luftës dytë botërore, pardon, në kohën e okupacionit pastaj, 21-22, kjo pjesë e Macedonisë së sotme i takoi Shqipërisë madhe, ashtu quheshte në atë kohë Shqipëri e madhe, edhe u hapën shkolla, po jo në çdo vend, në disa vishe, në disa fshatra, që nuk kishte kuadër të mjaftueshëm që t'i mbulojnë, thome, edhe trevat tona. Erë një mësus këtu, unë kam qenë ushtarë në të kohë, po e di, kam dëgju, që është Pandeli Guqi, ka punu një 5-6 muje, nuk ka punu më tepër, e pastaj organet e balit komtarë në të kohë e dëbojnë dhe shtu ikaj, to shkolla mëllë pra.
shprehja arsimin gjuhën shqipe gjeti mas qëllimit 1925-ën, për herët parë filluan të hapen shkolla shqipe në pjesën perëndimore të Maqedonisë, ku shtrihet popullata shqiptare. Në fshatin Greshniç, fshati juën si quhet, arsimi ka fillu të 25-ën vitë, mësuesi i parë që e Kaçeli ka hapë shkollën, ka qenë në një prej fshatrave të Strugës, pi Korushishte, i quajtur Eshtref Doko. Pastaj Eshtrefi transferohet në Sërveç, edhe vjen mësues Abedin Zhenku, pi Sërbiçe, edhe ai punon pa kohë. Pasi shkon ushtar Abedin Zhenku, rikthehet Eshtref Doku aprapë, kështu që 47-ën, kur u ktheva prej ushtrie unë, vjesht 47-ës, e gjeta Eshtref Dokun si mësues këtu, në fshatin tim, fshatin Greshniç. Nevoja për arsim ishte e madhe në atë kohë, kështu në një bashkëbisedim që pata me referentin për shkolla shqipe të komunës tonë, i quajtur Xhafer Narazani, më rekomandoi ai që të kompletoj dokumentet, i dërgoj në Ministrinë e Arsimit, edhe të bëhem mësues. Po pa pregatitje, pa kurrgja, e ndërprej me shkolla 10 vjet në gjuhë sërbishte, mas 10 vjeç të kthehesh me 4 klasë fillore, të bëhesh mësues. Si e thua kësaj pune ti? Po bre, kjo është. Po kushtet ishin të tilla, s'ke që i bon, din. Ashtu i kompletova dokumentet, i qova në ministri, me intervenimin e Tel Haçelës në atë kohë, kupton të apo jo, edhe mësusi qoj një letër e komande këtu, a ish mësusi këtu që takova unë është e dokua, merë dhe mërimi për mësus mua, 1927, në muaj në dhjetor, 1 dhjetor 1927. Pri atëherë fillon me Eshtrefin, neve të punuim bashkë. Më herbu një klasë është 113 në zanë shpatën në atë kohë. Maj, menë si sot. Munohem e të gjajmë në shpi private, një lokal. Këtin, një paralele të hekim aty pak të klire në zanësit edhe një mësos të punuim me një klasë. Se me dy këto dhomat vogle në shpijave të private s'kishte mundësi në atë kohë, po një klasë, ti që të trejtë punuim. Eshtref Doka, unë punoj me i klasë. Mirë po Eshtrefi kishte një darsën në familje, shkoja kupton, edhe sigurisht ka qollë lutje në Ministrinë e Arsimit për trasherim. Kur erdhë mas një kohë Eshtrefi, një javë mbeti në Strugë, nuk shkoj edhe një javë kohë, erdhë trasherimi, vendim për trasferim i Ministrisë së Arsimit. Kështu që shkoi Eshtrefi në fshatin Frengov të Strugës, mbeta rrethun me 113 nxash. Pa pregaditje pedagogjike, pa kurrgja, kupton te apo jo. Hasha në shumë vështërsi. Vështërsi në afsinë të ime personale. Vështërsi i pastaj në lokal, si që e dinja, kupton të jepër. Vështërsi në mjetëm që i morë. Shkishte, kur gjanë shkishte, punojnë me ato plaka, gurja, kupton të jepër jo. Edhe mëra në dorë, në shkup vashisht, kjo abetare, a kupton titullohet këndimi im i parë, i botuar në Tiranë, edhe pastaj e hasa unë në bitë pazare, bleva rasishtit, e kjo më shërbeu musit dora qakë të fillim. Edhe për mu personalisht,
po edhe për gjashin. Më vonë, këtë dule dhe abetarja, po unë nuk punove me atë abetare e Abdul Hashim Doganit, e kupton, se ishë ushtarën në të kodi, edhe më vonë. Në Macedoni për herë të parë, abetari Abdul Hashim Doganit ka dalë, pastaj edhe një abetare tjetër, mas një moti duke të të 26 në sajnë, sigurisht ka qenë, jo? Ka dalë abetarja e Kambergjerish edhe Mahmud Duman. Këto dy abetare në Macedoni që i dule. E pastaj abetarje tret, është kjo, që e përdora edhe unë me në Zansit. Kjo e botu me shkup është. Viti 29. Përveç kësaj abetarje, si tekste për klasat e dyta, treta e katërta, janë në përdorim këndim për klasën e dytë, këndim për klasën e tretë, edhe këndim për klasën e katërt. Këto me vendimin e Ministrisë Arsimit Macedonisë, por janë të shtypme në Beograd. Kjo shkru, të kulli në shtypë. Këto kanë qenë tekstet, mirë po për shkaqe politike, me qenë se ka këtu edhe disa leximi, kështu që nuk përputhen, thomi, me kohën. Unë në rru kjo, këto tre tekste, dullën për përdorimi edhe dullën libra tjera, a kupton? Që përmendet të Stalin e në verë, ku e di që si aty di, përmendet edhe dysa qytetet Macedoni të Shqipërisë. E pastaj u shërbim me këtë libër leximi. Përveç lokalit, përveç teksteve mësimore, keni pas pengesa tjera? Shembull, nevoja për arsim ka qenë të përse e madhe. Nga ana tjetër, disa prindër nuk i kanë ndërpu fëmijët e tyre në shkollë, veç mas të gjinisë femërore. Ajo është barë e dytë e randë shumë për arshimtarët, gjithësisht mësos të arshimtarët pasaj kohë e kuptatë. Se ishte shumë vështirë, djemë të me i tërgu prindërit në shkollë, jo se ma vajzat. Përshësi e madhe ka qenë shumë, kemi bua agitacion, të pa kursyve e kuptatë, shtëpim shtëpi kemi shku, kemi formu bindje ke fëmijët, ke prindrit, se fëmijët duhet t'i dërgojnë në shkolla, kupton se pa shkollë s'ka kur gja, s'ka përbarim. Edhe ashtu, me shumë mund, ja afronim Zansit, me shumë mund, sidomos gjinin femërore, vajzat. Për mjetë të mëshimorët më buen fjallë. Klasa s'kishte kur gja përveç një drasve të zezë, kupton? Edhe një hartë geografike, edhe ajo e mërëtërishë i Gjugoslavë. Që e trashegova unë. Mjetë vizuele, kështu, s'patëm fare për në Zansë. Pas qërë është të me të gjashë, mjetë vizuele. S'kishin kur qa, vetë vizatonim, edhe ato vizatime i prezentonim para në Zanzë, për shemë, në lidhje me kafshët, në lidhje me kafshët e egra, kafshët e bruta, me kafshët. Vështirë ka qenë, shumë vështirë ka qenë atë kohë, puna e mësosit e shqiptarit. Dhe sa vjetë punuat vetë në këtë shkohë, me 4 klasët e fillores? Me 4 klasët kombinuara, këm punu një 3-4 vjetë, ndoshtë të 5 vjetë që ti nuk kujtohë ndinë bashkë merë, po një 5 vjetë sigurishtë.
Pastaj mavu, shto në umlin, mësosve, e kuptanë. Filom, ka dy arsimtar, dy mësos të punohen me klasat kombinume, pe dy klasash, me paralelet kombinume, në realitet pe dy klasash. E kjo shefet edhe në këto fotografi këtu, si kemi punu bashkë, se në mësos të në atë kohë, jake. Këto je mund, thomi, me një kolegë Osman Demeri pi Srbiqe. Pastaj këtu prap je mund me një kolegë pi Srbiqe, Selim Adili. Pastaj prap je mund të me një kolegë Feto Murapi për Tuhini. Prap me i mësus, nuk është fotografi, s'kanë fotografi. Në bashku thonë me nxansit ku i me fotografu. Besim në shytit për Kërqove. Dha e ka punu e dy vjetë. Prap një mësus është tjetër. Hajradin Arslani quhet edhe ai një dy vite punoj këtu. Ja, kë është Radin Arslani këj skajt, këtu je mund. E këtu është taj kooperatori atë që punon dhe Rushan Alimi. Imi fotografisht edhe një rojtar pylli rrasish në dhe aty u fotografu e dhe ajme një ndi është e kishtë që pranu më në dhe ti. Ka pas peripetin në arsimi, ka pas Batica e zbatica. Aherë ka qenë ma i lirë arsimi, a kuptante, aherë ka qenë ma i shtërngu, a kuptante, apo si që i dini kushtet dedikojnë në së kohë, ta tila ishin. Shtu që patëm pengesa, sidomos 10 vjetës i fundit, kur fillon të distancohet, mësusët përjashtohet, vëllën shkollat të meshmet, Ato i dini, ato janë qashtja, kupton që i dini që i qilit nërshë. Ato këqenë të vështërshi, shumë që stagnojnë në të kohë arsimi në Republikën të onë. Sidomos arsimi në gjumë Shqipe. Dihet që shkolla e meshme u hapë në Kërqovë mas 20 vitesh. 25-65 ndekë. Mas 20 vitesh, shkolle meshme, gjimnazi. Edhe aj nuk pat jetë të gjatë, një dekadë, vazhdojshtu 11 vjetë, dy gjenerata dullën, duke 8 vjetë që shtu. Dy gjenerata dullën, dhe pastaj u suprimon në to gjimnazi. Kështu që, edhe sot e këtë di që kemë pytemi, për shemëll që të rim kambe në to e të filluin arshimi i meshëm. Në gjuhën Shqipe di. Këto kanë qenë vështërsi, peripetina, ku mësusi me të vërtet, nuk mund të thoshtë e fjallën e lirë, e kupton. Nuk mund është të thua të të vërtetën historike, që duhet të dinë, gjënë janë për kombin e vetë. Këto kanë qenë vështërsi. Gjatë periudës 20 vjeçane, ju keni nxjerr shumë gjenerata. Po, unë për vetën time s'mund të thonë kur gja. Mund të regojnë vetëm veprët, puna ime. Nuk mund të mburën me këtë sukses që edha shumë. Duhështë të tepet, ma tepë. Mirë po rrethanat të ishin të tila, kushtet ishin të tila, kupton të apo jo. Si nga ana e prindërve, ashtu edhe kushtet ekonomike, kuptohet edhe ato, ndikohen shumë nërshima, kupton, që ose s'ke jeti. Dhe din, njete financiare nuk mund shkohosh.
aty ka viti 1981, këtu në shkollën ku edhe ju keni punuar në objektin e ri shkollor, pra në shkollën e Greshnicës filloi edhe shpërngulja e nxënësve me prindet e tyre atje ku ato veprojnë dhe punojnë. Çka do thoni ju për këtë periudhë, pasi që me të njëjtën e jeni ballafaçuar edhe në fillim të punës suaj me nxënës? Po, të nam, kur u favorizuan dhe ridiku kushtet të bërë ndërpesa shkollore të 8 vjeçari ja u hapë për e parë në fshatin Greshnic, edhe shkolla e re u bo, atëherë u paracit tjetër mikroba kupton të që e mbrend e poplin tonë. Kështu që nga shkaku ekonomik, populatës kishte punësim këto, filloi të largohet në botën e jashtme, kupton të apo vëri. Për të siguru ekzistencën ka fshatin e Bukës. Mirë po, ka edhe një gjë këtu që shumë i rëndon popullatës sonë. Ajo është se disa prindë, si me thanë, i marrën edhe fëmijët atje ku punojnë, në botën e jashtme di. Kështu që stagnon numri i nxënësve. Dita që vjen, stagnon. Ajo është një beturinë madhe, kupton, një shprastinë madhe këtu që me të vërtet ndihet në mezin tonë në aspektin e arshivimit. Mirë, zoti Bajram, arsimi sot dhe arsimi në vitet e para kur ju edhe u punsohet në shkollën e Greshnicës. A mund të jepni një krahasim? Po zdi, atëherë kishte tjera vështërsi, sot ka tjera vështërsi. Atëherë mund gonë dhe lokale, mund gonë në tekstet për nxënësit, vijimi i nxënësve në shkollë, mund gonë të kupton nga një rancë e prindrëve. E sot ashtë paracitet pengesha kjo që nxënësit hiqen për vendit tonë, kupton, i marrën prindrët me vetje. Edhe aty nuk mund të vijohet mësimi normal. Fillon disa klas këtu, pas taj shkon për jashta, rikthejet, pas taj mas një kohë këtu, edhe as këtu as atjet. Kjo është pengesë momentalisht që në mbren neve në gjithë. Ju në vitin 1987 u tërhoqet në arsimi, pra u pensionu? Po, 87. Në arsim keni qenë qëtë 20 vjetë. 20. Si e ndjeni tani vetë, si pensionist? Po, zdi ishe si të thëmë bre djallë, unë gjërësa të besh, arsimtarë dhe të jemë. Ajë që kumë qenë para 20 vitesh, pa edhe sot jemë ajë. A kupto. Më mbërën shumë, arsimi kupton që stagnonë, më mbrejnë edhe kushtet, për shemëll që nuk mund të zhvillohet arsimi normal këtu. Edhe gjithë kjo barë ranon në supën të ime. Unë si mësus i vjetër, nuk jem da prej shkollës, nuk jem da prej librit, nuk jem da prej gazetës, përsa e lëzdo gjatë, televizionë, radio, e më thejtë, tash do me thanë, në i revista, kuptan të e gjejë dhe e blejë, edhe sot, libra, tekste që ku mësohë në atë kohë, i për të rejë kohë mas kohë, lëzoja, kuptan, nuk du që të humbën për i arsimi, s'kam dëshirë që të humbën, du të jetoj me arsimin bashkë. Mirë, pse i mbetët besnik arsimin, deri... Po, edhe në vitet e pleqëristët. Adhurues i arsimit kam qenë qish nxënës në shkollën fillore, edhe ajo në gjuhën serbe. Prej atëherëm kam betë si mbrejës, a kupton, që arsimin ta adhuroj, edhe sot e këtë ditë adhuroj arsimin. Se prej arsimit, mbarët gjithë gjatë.
popull i parë si mu, e kupton ti apo jo, ashtë. Për kur gjatë, pjesë, zdel kur gjatë, me popullin, pajdo ku parë së mu, së mund është bësh me tepër. Në nevojitën, njështë të do profilin e, e kupton, në nevojitën, njek, në nevojitën jurista, ekonomista, inxhinier, a kupton, me atë kuadër, zhvillohet edhe ekonomia, a kupton, zhvillohet edhe shteti fuqizohet në qo se nuk ka kuadër, që në bojnë pa kuadër, si druvari, shkon në malë, këte i nevojitë e shpata, për i nevojitë e gjëgja, kuptan vegla, puka e ato, tokmake, këte e kështu. Zëti Bajram, qëka i këshiloni arsimtarët, mësusit më të ri? Po, kjo gjënë varet prej vullnetit të mësusit. Mësusit në kushtet e sotme, janë ma të favorizu me kushtet, kuptan mësimi mjetë, mësimi me lokal shkollore, gjansit ma të deshe, ma me mjetë mësimore të pajishe, nuk ashtë ajo kohë për shemëll, kur pëngon të një liber e kishte, dyshi kishte, kuptan. Sot i ka qdo gjanë gjansi, po edhe mësusi ka mjetë sa të duash që të përgaditit vejë, kuptan. E kjo suksesim varet prej vullnetit të mësusve, prej punës e mësuzve, arsimtarëve, profesorë, cilë të upë të arsimohë. Unë, që të ishi të tempo, si mësuz i vjetër edhe sot e këtë ditë, me gjithë që jem dapi arsimi që edhe vjetë, prapë, e androj arsimin, a kupton të apo jo. Jem në kontakt me arsimin gjithmonë, edhe në ndër, a kupton të apo jo. Jem prezent me shkollën, me ditaren, me tekstet shkollore, a kupton t'ja për jo, me nxansit, i parafetyroj nxansit, që i ku mësu gjeneratat të tëra, dhe brezda dhe gjenerat. E sot një mësus, një arsimdar, ashtë marri, ashtë turp, që të më apë kontributin në duhur, për shemëllin, në këto kushte. Sa do pak, larkë dimenzionet evropiane imi, po në kushtët tona, për shemëll, si kimi qenë nuk imi. Me gjithdo gjatë, mësosë janë shtipa ishtë vetë tu mungonë vëlletit. Prinderve duhet të rekomandohet, a kuptan që moj lërgohen në zansit, fëmijët e vetë ti marrin në botë në jashtë. Kurse kanë mund pjeqë tonë, kastërgjyshnit edhe gjyshnit, vite me ratë të më rëgojnë në Romanië, në Turqië, në Bulgarië, gjithkund, kupton të apo jo, vite me radhë, kush 5 vjetë, kush 6 vjetë, kush 10 vjetë, nuk mund ka 5-6 muja, kupton të apo jo, rëvejnë pa prindaj të shte. Prindi, pa fëmijë në realitet. Rekomandimi im është që të ngullim kam, në gjansit më shka përderdhe, vazhdojnë mësimin aty ku e kanë fillu, ku e kanë nishë. Atëherë mundet më në jetë sukses, edhe mësuzve, arsimtarëve, profesorëve, ku rekomendoj që pak të shtërgojnë rrypat, a kuptot të apë, më mundojnë vullnetit. A i sport, janë sport, a më unë e venë në rend të dytë sportit. Dohet bazër shkencore të vinë në shprejhje, në radhë parë. Njëfë gjuhën, njëfë matematikën, një geografi, histori, gjithë to. E pastaj vjen sporti, plasha, kuptat, nuk hika i sporti. Sport bojnë për ditë fëmija. Shumë janë dhanë ba sporti. Mi që do thoni për disiplinën, si ka qenë më përpare, si është tani të nëzënë? Po, atë kohë kupto është të disiplina ishte ma e fort pak. A kuptam të ajo. Sot janë ma të lëshohë në nëzënëse. Ma shumë kanë komoditet, ma të vesh, ma të hangër, ma të pi, ma shumë pare, a kupton të apo jo. Edhe kjo një aspekt ndikon negativisht. Nuk duhet ashtë komoditet të i petë fëmish, të lasdrohet për tepëraj.
me shokolada në bresha, në gjepa, kupton, me pare plot, po kuleta plot me pare. Ja. Në rana tjetër, në rana elementare, atë shikuron prindi, atë ka shik obligim të ushqit fëmijën. Ama pra kjo gjahet e prome, anë kushtet tonë. Edhe vesha po ashtu. Një nxanës dalohet për i tashindarit, për i mësosit bre. Me kravata, me robe, a kupton, të ja bëjë tre herë robet në rronë mrejna javës. Qishë e thokë saj punët? Kjo është bëne. Ju tani jeni pensionist në moshën 72 vjeçare. Çka është për ju jeta? Po, zishit them, unë mund të këthejem në atë moshën 72 i kam, po mund të këthejem në atë moshën 15 vjeçare. Trupi është plak, 72 vjeçare. O ideja, mendja, dëshira, aspiratat e jetës, a kupton, janë 15 vjeçare. Si kur të përtrejmë të vitën atë moshë, e të zonjë për fillimit pastaj. Punën, arsimore, më shkon mendja se do të imë një ma shumë kontribut se sa që i kam pasur.